Përshëndetje, në lëndën e fizikës së klasës së 7, sot do të flasim për origjinën e universit. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi përshkruan se çfarë ndodhet për te sistemi ton diellor. Përshkruan dhe vlerëson zhvillimin dhe shkëmbimin e teorive të formimit të universit dhe sistemit diellor. Diskuton me të tjerët për çështje dhe teori shkencore mbi formimin e botës dhe universit. Vlerëson rëndësinë e kërkimit shkencor. Fjalët kyçe: univers, galaktik, sistem diellor, rruga e qumshtit, Big Bang, zgjerimi i universit. Burimet: libri i nxënësit, fletoria e punës, revista shkencore, materiale nga interneti. Situata e të nxënit. Duke parë qiellin, ditën edhe natën, a keni menduar ndonjëherë se si është formuar universi? Big Bang-u ose shpërthimi i madh. Prej shumë kohësh njerëzimi është përpjekur të zbulojë mënyrën e formimit të universit. Po si u formua ai dhe cili është shpjegimi sipas shkencëtarëve? Para 14 milion vitesh, në një pikë të hapësirës ndodhi një shpërthim që u quajt Big Bang. Nga ku lindi universi. Në një pjesë të sekondës, ajo arriti për masat e një galaktike dhe vazhdon të zgjerohet e të zgjerohet akoma më tej. U krijuan grincat që formuan atomet dhe molekulat e hidrogenit, heliumit dhe elementet e tjera kimike. Tabela tregon kalendarin e universit. Na të jepet koha dhe ngjarja që ka ndodhur në atë kohë. Kur themi tani, kuptojmë sot, si është natyra, toka, hapësira, universi sot. Kur themi 14 milion vite përpara, ka ndodhur shpërthimi madh Big Bang-u. Kur themi 4.2 milion vite më përpara, është ftohur toka. Në rreth 3.9 milion vjet përpara kanë filluar të zhvillohen organizmat njëqelizor. Pra nga tabela, kuptojmë se çfarë ngjarje ka ndodhur një kohë të caktuar të zhvillimit të universit. Si do të jetë e armja e universit? Duke llogarituar masën dhe gjendjen e tanishme, shkencëtarët po përpiqen të saktësojnë se si do të jetë e armja e universit. Por parashikimet nuk mund të kapin periudha shumë të gjata. Ata mendojnë se edhe për shumë kohë universi do të vazhdoj të zgjerohet, pra galaktikat do të largohen nga njëra tjetra, dhe se çfarë do të ndodhë për më tepër, do të tregoj koha. Nëse jeni akoma kurioz, kërkoni në internet dhe plotësoni me materiale shtes njohurit mbi temën. Plotësoni fletorën e punës në faqe për katse. Punë të mbarë.